السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Duke treguar se sa I palodhur ishte Hazret Mesihu I premtuar alayhi salam dhe se cili ishte regjimi I tij për të mbajtur shëndetin e vet, Hazret Kalifi I dyt radhiyallahu anhu thot, Hazret Mesihu I premtuar alayhi salam kur nuk tregohej për tac. Përkundrazi, ai ishte jashtëzakonisht punëtor. Edhe pse I pëlqente shumë vetmia, nuk friksohej nga puna. Kur bënte ndonjë udhtim, shpesh kalin me gjithë shërbëtorin I niste përpara se të nisej vet dhe 20 apo 25 milje rrugë bënte në këmbë. Madje në shumicën e rasteve para pëlqente të bënte në këmbë udhtimin dhe pak e përdorte kafshën e udhtimit. Zakonin për të ecur me këmbë e kishte deri në fund të jetës së tij. Edhe pasi I kishte kaluar të 70-tat, në periudhën kur vuante nga disa sëmundje të rënda, dilte për shëtitje dhe ecte deri në 4-5 milje për ditë. Nganjëherë ecte edhe 7 milje. Nganjëherë çohe përpara namazit të sabahut dhe dilte për shëtitje për të shkuar në qytetin Batala, që është 5 milje e gjysmë larg Kadianit. Dhe atje e zinte koha e namazit të sabahut. Pra, ky është shembulli për ne, sidomos për ata që kanë dedikuar jetën, të cilët janë të ngarkuar me shërbimin ndaj xhamatit, ku në rast parë janë misionarët. Ata duhet të kenë zakon të ngulitur që rregullisht të bëjnë ushtrime gjimnastikore ose shëtitje për ta mbajtur shëndetin e tyre dhe për të qenë të mësuar me punë të vështira. Nëse nuk mund të bëjnë shëtitje për shkak të mungesës së kohës ose për ndonjë arsye tjetër, patjetër duhet të ndajnë pak kohë për ushtrime gjimnastikore. Disa misionar kur I takoje, të cilët janë ende të rinj, trupi I tyre më tregon se ata nuk bëjnë ushtrime gjimnastikore. Kur I pyes
a bëjnë, पूछो thonë se po i bënim, por वर्जिश करते थे ka pak kohë që i kemi lënë. जितने बड़े Misionarët kanë një përgjegjësi shumë të madhe, हमारे मुबल्लिगीन के सपोर्ट edhe për këtë arsye ata duhet të mbajnë veten चुस्त në shëndet, edhe duhet të jenë të shkathët. Dhe për këtë arsye rregullisht duhet të bëjnë ushtrime gjimnastikore. Misionarët që dalin nga xhamia जामियात के मुरब्बियान pasi mbarojnë studimet, अपनी तालीम मुकम्मल कर shkojnë edhe në Rabba ose në vende tjera për trajnim. Ata atje bëjnë edhe analiza mjekësore. Nuri Sahib, i cili është kardiolog, दिल के स्पेशलिस्ट हैं वहाँ më ka shkruar se mashallah misionarët përgjithsisht janë të shëndetshëm, por një pjesë e madhe prej tyre janë edhe të tillë, të cilët janë mbi peshë deri në një rrezik, नाक हद तक जायद वतन në gjendje rreziku. Kështu që ata duhet të përkushtojnë vëmendje ndaj kësaj pike. Kur shkojnë në fush, pra tabligu, zakonisht njeriu bëhet akoma më i pavëmendshëm. Kështu që misionarët edhe të dedikuarit बाकी ने जिंदगी patjetër duhet të bëjnë një ushtrim gjimnastikor. वर्जिश शुरू करनी चाहिए Edhe në këto vende perëndimore ku ushqimi jo i shëndetshëm është shumë i përhapur, të cilin në anglisht i thon junk food, जंक फूड कहते हैं misionarët duhet të ruhen nga një ushqimet e tilla. Nëse janë të vetëm, ata gjejnë kohë अपना वक्त तो मिल ही në shtëpinë e misionit për të gatuar vetë, ose nëse janë edhe me familje, s'ka problem. Misionarët duhet dinë edhe të gatuajnë ndonjë gjë. Sido që të jetë, ata duhet i kushtojnë vëmendje kësaj pike. Unë nuk ju jap thjesht këshilla, por edhe vetë bëj ushtrime gjimnastikore me bekimin e Zotit rregullisht. Edhe në bicikletë, edhe në makina të tjera. Zoti i Madhërisëm deri më tani po më jep mundësi, alhamdulillah. Sidoqoftë, neve na duhen misionar të shëndetshëm सेहतमंद dhe muballighin të shëndetshëm. Edhe nga kjo pikpamje, ata duhet të kenë kujdes që të mos bëjnë asnjë pakujdesi ndaj shëndetit të tyre, në mënyrë që të përmbushin përgjegjësinë e tyre siç duhet, edhe të mos jenë edhe mos bëhen përtac. Një ngjarje që tregon Hazrat Kalifi i dytë, duke u referuar Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. मसीह अलैहिस्सलाम Edhe përpara kësaj thot që këto ditë kemi autoparlan, mikrofonat, të cilat zërin na çojnë deri në largësi. हम में से बहुत सौ Edhe për këtë arsye shumë prej nesh nuk kemi zakon të flasim me zë të lartë. बोल सकते हैं Një pjesë e vogël, खास तौर पर जो वाइज़ीन sidomos edhe nga misionarët, kur dalin në fushë veprimi, ata duhet të kenë duhet të jenë mësuar edhe për të folur me zë të lartë, sepse jo çdo vend mund të ketë sistemin zanor, sistemin fonik, sidomos në vendet e varfëra. पुराने ज़माने में Në kohët e kaluara ky sistem nuk ekzistonte dhe folësit përpiqeshin shumë për të folur me zë të lartë, madje bënin edhe ushtrime për këtë gjë. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në përgjithësi अलैहिस्सलाम fliste ngadalë आम हालात में तो dhe me zë shumë të ulët. Por kur nevojite, kur ati i duhet të jep, të tregonte botës mësimin e Islamit, cila ishte gjendja e tij? Këtë na tregon Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu. Ai thot që në Lahore, kur Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam मसीह अलैहिस्सलाम do të mbante ligjratën e tij में जब तकरीर करने के लिए në sallën më të madhe të Lahorit, तो लाहौर ajo ishte mbushur लेक्चर देना था plot e për plot me njerëzit. Kaq shumë kishin ardhur, kishte pjesëmarrje sa që të gjitha dyert
i kishin lënë të hapura, edhe jashtë kishin ngritur çadrat. फरमाते हैं कि शुरू Si fillim, ai Mesiu premtuar selam pra kishte zërin të ngadalt. Njerëzit filluan të bënin zhurmë. Më pas, kur ai e ngriti zërin, जब आप बोल रहे u duk sikur binte ndonjë daulle nga qielli, हैं जैसे आसमान से कोई dhe gjithë njerëzit ishin të magjepsur. और लोग मबहूत बने Kështu që तो आवाज की nganjëherë për shërbimin ndaj fesë duhet të ngresh zërin. के आम हालात में से Edhe për këtë arsye, दीनी खिदमत के लिए आवाज को बुलंद करना ata që janë të ngarkuar me këtë punë, ata duhet të jenë mësuar edhe me këtë प्रयास से भी e, जिनके सपोर्ट ये काम है उनको तवज्जो देनी चाहिए खास तौर पे nganjëherë disa njerëz shqetësohen shumë për gjendjen e tyre, बड़ी फिक्र का इजहार करते हैं sepse gjendja e tyre e mirësisë nuk mbetet e njëjtë. Kjo është një gjë shumë e mirë, sepse njeriu në këtë mënyrë e analizon veten, shqetësohet për veten. कि Një gjendje për të bërë të mira nuk i mbetet e njëjtë gjatë gjithë kohës. Herë ai ndihet shumë i ngazëllyer, e herë ndihet përtac. ये जायजा लेता रहे कि Edhe shqetësimi se pse kjo gjendje nuk është e njëjtë është i dobishëm. न रहे Edhe और उसके इलाज की फिक्र करे sepse për këtë arsye, në këtë mënyrë ai shqetësohet për ta gjetur derman. Por लेकिन nganjëherë ndodh बाज दफा që ये भी होता है kjo luhatje nuk është në një gjë e keqe, नहीं होती बल्कि por është ajo ज्यादा नेकी और कम नेकी की pjesë e pandashme e gjendjes së njeriut për të qenë हालत है i ngazëllyer dhe i dobët. हजरत सल्लल्लाहु Një sahabi profetit sallallahu alaihi wasallam erdhi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "O i dërguari i Allahut, उन्होंने कहा कि यार jam bërë hipokrit. मैं तो मुनाफिक Kur jam me ju, ndihem kaq i ngazëllyer मजलिस में बैठता हूँ sa që तो मेरी हालत un mund të bëj çdo mirësi, por kur ndahem nga ju, atëherë nuk kam më atë gjendje. Dhe यानी नेकी nuk e kam më atë pastërtinë e zemrës që kam वो नहीं रहती जो आपकी सोबत में kur jam me ju." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se kjo është shenjë e besimit. कि यही तो Ti nuk je besimtar. Më falni, ti nuk je hipokrit. मुनाफिक नहीं हो तो हजरत Pra, ishte ndikimi i shoqërisë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam që bënte और डाला tek sahabët, të cilët ishin të pastër nga zemra जो पाक दिल के वो आप dhe që rinin pranë tij për të mësuar अल्लाह ताला से gjërat e fesë, për të ngritur para Zotit të Madhërisëm. बाहर जाके उसमें कमी भी होती थी Pra, ky sahabi në fjalë उन सहाबी के kishte frikë, kishte edhe sinqeritet, खौफ था dhe ai u shqetësua se pse gjendja e tij e mirësisë nuk i mbetet e njëjtë, dhe ai kishte frikë se kjo shkëputje të mos zgjate shumë dhe të mos e largonte përgjithmonë nga besimi. ये सोच थी साहब Edhe kjo gjendje sipas tij po e bënte hipokrit. फिर इंसान Edhe nëse do të kemi këtë shqetësim, atëherë ne interesohemi, ne shqetësohemi, bëjmë dua, bëjmë istighfar, i kërkojmë falje Zotit. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu duke treguar këtë temë, thotë se Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam जो फरमाया thoshte se हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम disa fëmijë mbeten të shëndetshëm shpesh për arsye të fiksimit të nënave të tyre. Disa nëna janë të tilla që kanë fiksime, që nëse gjejnë qoftë një gjë të vogël tek fëmia, ato shqetësohen tejmase dhe जो वो इसका तवज्जो से इलाज करवाती है और बच्चा बीमार i mjekojnë dhe në këtë mënyrë fëmia
nuk kalon në një gjendje të rëndë, por ka edhe nëna të cilat बाज माएँ ऐसी होती हैं nuk kujdesen kaq shumë. Edhe ato shqetësohen atëherë kur marrin vesh se fëmia ka një sëmundje të rëndë. Nganjëherë kjo gjendje u vjen në atë kohë kur ato asgjë nuk kanë në dorë. Dhe për këtë arsye, fiksimi i nënës vjen si mëshirë për fëmijën e vet इसी तरह dhe po ashtu edhe fiksimi i besimtarit që mos kam në një sëmundje shpirtërore, mos jam bërë hipokrit, रूहानियत का जहाँ तक është i dobishëm. रूहानियत में Edhe ky fiksim i vjen atëherë kur ai e shikon veten të dobët në adhurim, në lutje, në bërjen e veprave të mira. Dhe ai shqetësohet se mos po largohem nga Zoti im. तो ऐसा वहम भी मुफीद होता है फरमाया कि इसी तरह Me këtë shqetësim, me këtë fiksim, ai bëhet इस तरह इंसान ai e bën gati veten për të përballuar me vështirësinë. उस हमले से महफूज Në realitet, बस हकीकत में नेकियों में ata që përparojnë në mirësi, और अपनी हालतों को ata që përpiqen të zbatojnë porositë e Zotit të Madhërisëm, मुताबिक कायम करने वाले कायम रखने वाले वही लोग janë ata të cilët janë si ato nëna që kanë fiksime ndaj fëmijëve të tyre. कि उनकी नमाजें Atë të cilët shqetësohen për kur shohin se nuk po bëjnë lutje siç duhet, kur shohin se nuk po bëjnë mirësi siç duhet, sepse kjo nga kjo ata mendojnë se mos po vuajnë nga ndonjë sëmundje e pashërueshme shpirtërore, dhe kjo sëmundje mos do t'i largojë ata përgjithmonë nga Zoti i Madhërisëm. जब Sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të tillë ishin. गौर करके Kur ata shqetësoheshin për këtë gjë, ata shkonin tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe nga ndikimi i fuqisë shpirtërore të tij, ata shëroheshin. Ndërsa ne फिक्र में रहते हुए duhet të jemi shumë më të shqetësuar se sa sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. और इस्तिग़फ़ार के Edhe ne हमेशा me anë të lutjeve, me anë të adhurimeve, gjithmonë duhet përpiqemi ta mjekojmë veten tonë. Nëse do të kemi qoftë fiksim, तो यह वहम भी ky fiksim është më i mirë se sa pakujdesia. जिससे हम खुदा ताला Një pakujdesi e cila mund të na largojë कहीं nga besimi, nga Zoti i Madhërisëm. की लापरवाही खुदा ताला से दूर ले जाती है Dhe me kalimin e kohës, gradualisht njeriu i tillë heq dorë nga besimi. हम दूर हट जाते हैं नाकाबिले इलाज Njeriu bëhet me sëmundje të pashërueshme shpirtërore. Për këtë arsye, लिहाज से ne duhet kemi shumë kujdes edhe ndaj kësaj pike. Duke treguar çështjen e ndjenjave në lidhje me gëzimin dhe hidhrimin, Hazret Kalifi i dytë i radhiyallahu anhu thot se gjendja e gëzimit dhe hidhrimit kanë lidhje me ndjenjat. Nëse dikush bën dasëm, ai edhe sikur i duhet të marr borxh, merr borxh edhe bën gëzime. Edhe të afërmit bashkohen në gëzimin e tij. Por ata që nuk kanë lidhje me jetën e tij, pra jetën e këtij personi, उनके लिए atyre nuk u intereson se përse ai merr borxh, përse po gëzohet dhe se borxhi i tij si ka mundësi që mund ta gëzojë atë, mund t'i jap mundësinë për të bërë për të organizuar një rast gëzimi e tjera e tjera. खुशी मनाता है नहीं या कर्ज लेके Po ashtu, një njeri इसी तरह एक शख्स që është kujdestar i familjes së vet, का कफील हो ndron jetë, në shtëpinë e tij bëhet zi, bëhet vaj, ndërsa të tjerët që nuk kanë lidhje me të, तो उससे कोई ताल्लुक नहीं होता उनके लिए atyre nuk u intereson se përse ai ka vdekur dhe si ai ka vdekur. Mira njerëz vdesin për ditë. रोजाना मरते हैं Dalin lajmërime, इतलाएं होती हैं लेकिन
lajme जिनको हम जानते नहीं edhe pavarësisht se ne i dëgjojmë में आने के dhe i marrim vesh, ne nuk ndjejmë ndonjë gjë në अगर कोई shpirtin ton. Nga ana tjetër, kur na vdes ndonjë i afërm, ne shqetësohemi. Gjithashtu, जो लोगों को ka edhe njerëz të tillë të cilët bëhen shumë shqetësues për njerëzit dhe njerëzit gëzohen. Një pjesë e njerëzve gëzohen kur ata vdesin. Prap edhe të afërmit e tyre hidrohen nga vdekja e tyre. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon se kjo është këto janë ndjenjat dhe këto janë të çuditshme. कैफियत तारी होती है Një gjë për një njeri të caktuar mund të jetë qasti vetëm i gëzimit, वाहिद por për dikë tjetër ai mund të jetë मगर दूसरे के लिए zi. मातम का असर रखती है Dhe ka të tjerë të cilët nuk kanë asnjë lidhje as me gëzimin e as me hidhurimin e tij. मजमून मुझे Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam këtë ma ka shpjeguar në një fjali të vetme. सिखाया था Hazrat Kalifi i dytë thot se Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam rregullisht lexonte gazetën. Edhe këtë हमारे उन misionarët duhet të kenë parasysh që rregullisht duhet të lexojnë gazetën, duhet të lexojnë edhe lajmet të shkurtra, lajmet të vogla. छोटी छोटी खबरों को भी देख लेना चाहिए Pra, Mesiu premtuar Islam rregullisht lexonte gazetën. Një ditë të vitit 1907, Hazrat Kalifi i dytë vijon, Mesiu premtuar Islam më thirri Mahmud, और पढ़ते हुए मुझे आवाज edhe më thirri në atë mënyrë sikur donte të më tregonte diçka me njëherë. जैसे कोई जल्दी का काम होता है हज़रत मुस्लिम सामने मुस्लिमों को आवाज Hazrat Kalifi i dytë thot, और ऐसी kur erdha, kur shkova pranë tij, कहते हैं जब më lexoi një lajm तो आपने मुझे खबर सुनाई që thoshte një njeri, nuk po më kujtohet emri, कि वो मर गया है ka vdekur. हज़रत मुस्लिम कहते हैं फिर Edhe mua më erdhi për të qeshur. Edhe i thash, क्या हज़रत साहब çfarë duhet të bëj unë? Mesiu premtuar Islam tha, पड़ा होगा në shtëpinë e tij po bëhet zi, edhe ti po qesh. Cila mund të jetë arsyeja? कहते हैं इसकी क्या वजह I thash, arsyeja është që kur nuk kam lidhje me të, ताल्लुक ना हो उसके रंज nuk kam lidhje as me gëzimin dhe as me hidhurimin e tij. अगर कोई खुशी की बात है तो उस खुशी का असर नहीं होता Këtë gjë Hazrat Kalifi i dytë po tregonte në ceremoninë e martesë e kurorëzimit të birit të Hazrat Kalifit të dytë, Kalifit të parë, më falni, Mia Abdus Salamit, dhe thot का निकाह का मौका था që और फिर po të ishte i gjallë Hazrat Kalifi i parë sot, कि अगर हज़रत खलीफा sa shumë i gëzuar do të ishte, sa shumë do të lutej vetë për djalin e tij që po martohet. दुआएं करते Dhe sa shumë edhe ne do të fitonim forcë për të bërë lutje për këtë fëmijë, për këtë djalë. फरमाया ये मौका और ये सोच Kjo ndjenjë të krijon një motivim në zemrat tona. Pra, kjo tregon se kur kemi një rast në një të afërmi, ये सोच ne motivohemi për të bërë diçka për hir të tij वो हमारा प्यारा dhe ne motivohemi për të bërë lutje për ta. Ne gëzohemi për shkak të gëzimit të tij. और खुशी की लहर हमारे जिस्म में सर से पैर Këtë gjë duhet ta keni parasysh. Edhe nga kjo duhet të merrni një mësim që asnjëherë nuk duhet t'i harroni mirëbërësit tuaj dhe fëmijët e mirëbërësve tuaj. तौर पर Gjithnjë duhet t'i ndjeni ata në rast gëzimi e në rast hidhurimi. Dhe antarët e xhamatit në përgjithësi duhet të kenë të përbashkëta raste gëzimi dhe raste hidhurimi. इजहार होने चाहिए Dhe këtë mund ta kemi atëherë kur do të ndjejmë dhimbjen e çdo antari. दर्द को और उसकी खुशी को महसूस भी Edhe kjo është një mjet për të formuar unitetin e xhamatit. इकाई पैदा करने का भी जरिया है Hazrat Kalifi i dytë tregon një ngjarje खलीफातुल मसीह që pasqyron bindjen e Hazrat Kalifit të parë. Ai thot se Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu mbaj mend që e donte shumë Abdul Hakim Patalvi, i cili
ka qenë Ahmedian dhe më pas hoqi dorë nga Ahmediati. Dhe edhe Abdul Hakimi e donte shumë, aq shumë sa që kur ai filloi ta kundërshtonte Mesionin për Mtullë sallallahu alaihi wasallam, ai ka shkruar që në xhamatin Ahmedia përveç Molvi Nuruddin Sahibit nuk ka njeri që t'i përngjaje sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe xhamati duhet të krenohet për këtë njeri. Hazrat Kalifi dytë thot se Abdul Hakim Patalvi kishte shkruar një komentim të Kuranit dhe një pjesë të madhe të atij komentimi kishte shkruar duke u këshilluar, duke konsultuar me Hazrat Kalifin e parë. Kur Abdul Hakimi shpalli heqen dorë nga Ahmediati, mbaj mend shumë mirë që Hazrat Kalifi i parë ishte në klinikën e tij edhe më njëherë thiri nxënësit e tij dhe tha se shkoni në bibliotekën time dhe hiqeni komentimin e Abdul Hakimit, komentimin e Kuranit të bërë nga Abdul Hakimit. Të mos ndodh që për shkak të tij unë të tërheq zemërimin e Zotit. Por Kalifi dytë thotë se ndonse ai ishte komentimi i Kuranit, edhe një pjesë të madhe të atij komentimi Abdul Hakimi kishte shkruar duke konsultuar me Hazrat Kalifin e parë. Por për shkak se ai psoi zemërimin e Zotit duke hequr dorë nga Ahmediati, Kalifi i parë nuk deshi që komentimi i tij të mbete në bibliotekën e tij, dhe mbase kujtoi se libri i tij do t'i ndote edhe librat e tjerë të bibliotekës së tij. Kjo ishte sedra e tij fetare. Dhe kjo për ne është shembull. Disa njerëz kundërshtojnë duke thënë se në xhamat disa njerëz ndëshkohen me përjashtimin nga sistemi i xhamatit. Dhe ata të cilët përjashtohen, disa prej tyre akuzojnë dhe thonë se neve na është bërë padrejtësi. Madje thonë se ka edhe të tjerë që bëjnë si unë, edhe ata nuk janë përjashtuar. Madje ata janë mbështetur. Akuzat të tilla nuk janë të reja. Në çdo kohë ka akuzues të tillë, edhe sot e kësaj dite ekzistojnë. Kështu që duke përmendur njerëz të tillë, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thot se e vërteta është që për të mbashtruar sistemin ka një rreth organizimi dhe mundet që një mendim në pamje të parë të duket një kundërshtim i madh, por në pamje më të thellë ajo të mos jetë e tillë, edhe mund të jetë anasjelltas. Hazrat Mesiu për Mtullë sallallahu alaihi wasallam një herë një shok kishte e pyeti Mesiunin për Mtullë sallallahu alaihi wasallam duke thënë se unë tani kam ardhur nga besimi i shiitëve edhe po antarsohem në xhamat, dhe për shkak të ndikimeve të shiitëve unë ende e vlerësoj Hazrat Aliun mbi Hazrat Ebu Bekrin dhe Hazrat Omerin, duke pasur një mendim të tillë, a mund të bëj bejtin, a mund të më pranoni bejtin? Pra ky person e pyet kështu Mesiunin për Mtullë sallallahu alaihi wasallam, dhe Mesiu për Mtullë sallallahu alaihi wasallam i shkroi që po, ju mund të antarsoheni në xhamatin tim. Karshi kësaj ngjarjeje ndodh edhe diçka tjetër. Një herë Mesiu për Mtullë sallallahu alaihi wasallam përjashtoi disa njerëz nga Kadiani për arsye sepse ata nuk falnin rregullisht namazin në 5 namazet, edhe rinin të angazhuar në pirjen e duhanit edhe në mbajtjen e mbledhjeve të tyre duke bërë biseda të kota. Hazrat Kalifi dytë komenton,
se dikush mund të thotë se cili është mëkati më i madh nga këndvështrimi i besimit. Natyrisht do kush do të thoshte se mëkati më i madh është që të besosh se Hazrat Aliu radhiyallahu anhu është më i vlerësuar se sa Hazrat Abu Bekri. Dhe kjo e dyta, pra lënia e namazeve edhe të merresh me pirjen e duhanit edhe fjalë të kota, ndoshta ky është një mëkat pak më i vogël se sa ky. Por Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam të parin nuk e ka dënuar, madje e ka pranuar në xhamat, ndërsa këta të dytët i ka përjashtuar nga Kadiani. Ndërkohë, një herë ndodhi edhe kundërta. Ambasadori i qeverisë turke erdhi në Kadian, pra Hussein Kami, dhe Kalifi dy të thotë se mbaj mend që Molvi Abdul Karim sahibi i këshilloi Mesiun sallallahu alaihi wasallam duke thënë se këta njerëz pinë duhan, edhe janë mësuar me këtë zakon dhe ne duhet t'i japim. Dhe Mesiu sallallahu alaihi wasallam u bind dhe tha se nga që duhani nuk është në gjërat haram, për këtë arsye ne do t'ja plotsojmë kërkesën. Kështu që në mikpritje ai i paraqiti edhe duhan. Pra, në njëra anë Hazrat Mesiu sallallahu alaihi wasallam e pranoi një njeri i cili kishte thënë se akoma nuk jam në gjendje ta vlerësoj Hazrat Abu Bekrin mbi Hazrat Aliun. Ndërkohë, pra e pranoi atë njeri në xhamatin e tij. Kjo ndodhi sepse disa gjëra në pamje të parë duken të mëdhaja dhe ato janë ngatresa, por janë ngatresa në fillim, por me kalimin e kohës ato rregullohen. Ndërsa ka disa gjëra të tjera që në dukje mund të duken të rëndomta, por ato do të krijojnë ngatresa shumë të mëdhaja. Edhe për këtë arsye, për këta të fundit merren masa. Ndërsa akuzuesit nuk thellohen deri këtu. Shumë njerëz thonë se përse filani është përjashtuar vetëm për një gjë të tillë. Ata nuk e dinë se cili është problemi më thellë. Për këtë arsye, nuk duhet të bëni kundërshtime, nuk duhet të akuzoni sistemin e xhamatit në këtë mënyrë pa menduar. Akuzuesit e tillë, siç u thash, ekzistojnë edhe sot. Pra, që bëjnë shkelje dhe pastaj kur pësojnë në një ndëshkim, në vend që të përmirësojnë veten e tyre, e kundërshtojnë sistemin e xhamatit akoma më shumë. Pastaj ka edhe të tillë, të cilët thonë se ne kështu jemi, edhe ju duhet të na pranoni kështu siç jemi. Edhe duhet të jemi pjesë e këtij xhamati, ne nuk duhet të përmirësojmë veten. Dua t'ju sqaroj se Mesiu premtuar alayhi salatu sallam për ambasadorin turk i dha, siç u thash, pra duhanin, por vetë Mesiu premtuar alayhi salatu sallam e urrente shumë pirjen e duhanit. Edhe këtë ai ka shprehur edhe në shkrimet e tij. Cilat janë mjetet e tablighut? Pra, mjetet për të përhapur mesazhin e Islamit. Në lidhje me këtë, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thotë se tani kemi zyrën e da'wat tabligh, e cila përmes fletushkave përhap mesazhin e xhamatit, duke shpërndar fletushka. Por ne këtë nuk mund ta ngrejmë barën e këtyre fletushkave shumë gjatë. Në kohën e Mesiut premtuar alayhi salatu sallam, tablighu bëhe përmes njoftimeve. Këto njoftime zakonisht ishin prej 2 apo 4 fletash dhe ato botoheshin në shumicë. Sipas asaj kohe, shumica do të thotë tirazhi me shumicë do të thoshte 2000 ose nganjëherë edhe 10.000. Por xhamati ynë tani, Hazrat Kalifi duhet të therë thotë, xhamati ynë tani është 20 fish më i madh se sa ka qenë
në mesionin e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë arsye ne duhet të botojmë fletushka dhe njoftime me tirazhin 50.000 ose 100.000. Edhe atëherë do të shikojmë ndikimin e përhapjes së mesazhit. Me bekimin e Zotit tani mesazhi i xhamatit përhapet në miliona. Tani ditët e fundit më ka ardhur një raport nga Amerika ku një agjenci e lajmeve, një agjenci suedeze lajmeve u interesua dhe erdhi në qendrën e xhamatit dhe tha se në Suedi sot këto ditë ka shumë interesim për fenë islame, edhe ne dëshirojmë t'ju marrim në intervistë dhe për të pyetur se çfarë është Islami dhe cili është xhamati juaj. Edhe gjatë udhëtimit tim në Suedi, përmes gazetave, përmes medias, miliona njerëz morën mesazhin e xhamatit. Një gjë e tillë nuk mund të bëhe përmes literaturës së zakonshme. Hazrat Kalifi i dytë thot, pra, më përpara nëse publikimet bëheshin 12 herë në vit, ne tani mund të bëjmë vetëm 3 herë në vit. Dhe por ato t'i bëjmë në qindra mira. Ato t'i botojmë pra në qindra mira dhe do të shikojmë se cili do të jetë ndikimi i këtyre fletushkave. Dhe këto njoftime të botohen nëpër gazeta. Disa njerëz thonë se pse të përdorim gazeta. Në fakt gazetat një njoftim të xhamatit e përhapin në aq shumë saqë ne nuk mund të bëjmë gjitha të punë brenda as 2 muajve duke shpërndar fletushka. Alhamdulillah, sot xhamati po përdor intensivisht median dhe gazetat, pra, në shumë vende të botës. Dhe mesazhi i xhamatit po përhapet me këtë metodë në mënyrën madhështore. Pra, edhe sektori i tabligut duhet të përfitojë nga kjo njohje e xhamatit që po bëhet përmes medias. Dhe duhet të krijojë kontakte të reja përmes këtij mjeti. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu duke treguar se shkroi një artikull për edukimin e fëmijëve, në të cilin ai shkruan se Mesiu premtuar alayhi salatu sallam tregonte një prallë për edukimin e fëmijëve. Ai thotë që Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu sallam më 5 shtator 1899 pas namazit të ikindis me kërkesën time më ka treguar këtë prallë, e cila na mëson se sa duhet të mbështetemi tek Zoti i Madhërisëm. Dhe tregon se nëse njeriu ka sinqeritet, ai mund të varet tërësisht nga Zoti i Madhërisëm dhe të mos ketë varësi nga askush tjetër. Hazrat Mesiu premtuar Islam pra tregoi, tha që një njeri i shenjtë udhtonte, po kalonte përmes një pylli, aty qëndronte një vjedhës i cili plaçkiste çdo udhëtar që kalonte atje. Sipas zakonit të tij, ai po plaçkiste edhe këtë njeri të Zotit, dhe ky njeri i Zotit ja ktheu wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun, pra një ajet të Kuranit që thot se risku yt dhe ajo që të premtohet është në qiell. Dhe me kusht që ti të mbështetesh tek Zoti i Madhërisëm edhe të krijosh druajtje ndaj teje, edhe të heqësh dorë nga vjedhja. Vjedhsi pati efekt në zemrën e tij. Ai hoqi dorë nga vjedhja edhe e praktikoi porosin e këtij njeriu. Dhe aq shumë ju afrua Zotit saqë atij i vinin ushqime në pjata Floriri, në tabaka Floriri. Dikur ishte koha kur ai vizte, e tani ishte koha që ai ishte i mbështetur tërësisht nga Zoti i Madhërisëm, saqë atij i vinin ushqime nga e padukshmja dhe ato enët ai linte jashtë kasollës së vet.
një herë tjetër përsëri i njëjti njeri kaloi pranë asaj kasolle, edhe ky vjedhës më një herë e njohu edhe i ofrua dhe tha si më tregoj edhe ndonjë ajet tjetër. Dhe ai tha, fa wa rabbis, edhe ja tregoi gjithë jetën se si kishte kaluar pas asaj ngjarjeje. Edhe njeriu i Zotit tha se fa wa rabbis samai wal ardi wa innahu la haqqun, se pasha Zotin e qiellit dhe tokës, e gjithë kjo është e vërtet. Ai u dridh kaq shumë nga këto fjalë të madhështore saqë dha shpirt nga ndikimi i këtyre fjalëve. Kjo është një prallë që Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam u tregonte atyre fëmijëve 10 vjeç apo 11 vjeç. Edhe këtë Hazrat Kalifi duhet, pra ai fëmijë që dikur ishte 8 vjeç apo 10 vjeç, më vonë shkruan në një artikull për edukimin e fëmijëve. Dhe atje thotë se Zoti është një thesar shumë i madh për ne, i cili që ka krijuar qiejt dhe tokën. Edhe kjo prallë na tregon se sa shumë duhet të mbështetemi tek ai. Dhe në kohën e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam, gjendja e fëmijëve ishte e tillë që ata merrnin mësim nga prallat e tilla, të cilat sot janë të vështira për të kuptuar për të rriturit. Kështu që ne duhet të dijmë se duhet të ndjekim rrugën e takvas, edhe aq shumë duhet të besojmë në Zot, sa që të kemi bindje të plotë se është ai që na ka krijuar dhe është ai që kujdeset për ne. Është ai Zoti i vetëm. Edhe vetëm nga ai duhet të kemi frikë, edhe vetëm atij duhet i kërkojmë. Edhe gjithmonë vetëm atij duhet i mbështetemi. Dhe vetëm kjo është mirësi, e cila është e detyrueshme për një musliman. Edhe si e tillë është e denjë për të vepruar në bazë të saj. Kështu që kjo prallë, nëse dikur ka qenë vetëm për fëmijët, sot është edhe për të rriturit. Dhe njerëzit sot largohen nga takva dhe në vend që të kenë besim të plot tek Zoti i Madhërisëm, fillojnë të dyshojnë në ekzistencën e tij. Ata duhet të dinë se e gjithë mbështetja duhet të jetë tek Zoti i Madhërisëm. Allahu bëf që të kemi takva të tillë. Pas namazit do të udhëheq 2 gjenaze ghaib. E para është e ndjerit Al-Haj, pra Haji Doktor Idris Bangura Sahibit, zëvendës Amir Sierra Leone, i cili ndroi jetë më 3 maj 2016 pas një sëmundje të shkurtër. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai pranoi xhamatin gjatë studimeve të tij në shkollë dhe në vitin 1966 u bë antar i Amlas dhe deri në vdekje shërbeu në pozita të ndryshme të Amlas. Për një kohë të gjatë shërbeu si zëvendës amiri i xhamatit, ishte misionar i suksesshëm, pavarësisht se kishte larg shtëpinë, ai vinte për namazin në xhami, për namazin e yatsis, për namazin e sabahut dhe për namazin e akşamit. Dhe ditën kur kishte pushim, qëndronte gjatë gjithë ditës dhe kalonte ditën në recitimin e Kuranit dhe në faljen e nafileve. MTA, pra kanali në xhamatit, e ndiqte rregullisht, sidomos fjalimin e kalifit. Çdo herë mbante në një libër të Mesihut premtues selam në studim. Ndihmonte njerëz të tjerë jashtë mase shumë. Me profesion ai ishte mjek dhe pavarësisht nga ky profesion gjithnjë rinte i angazhuar në shërbimin ndaj xhamatit, sikur e kishte dedikuar veten. Aqil Ahmed Sahibi, misionari i xhamatit, shkruan se çdo herë kur ndonjë antar i xhamatit sillte ndonjë kërkesë për ndihmë, ishte ai i pari që rekomandonte dhe kërkonte xhamatit nëse ka hapësirë në buxhet, xhamati ta ndihmonte atë. Nuk ndodhi asnjëherë që dikush të vinte për t'i kërkuar ndihmë dhe ai të mos e kishte ndihmuar. Ishte shumë i dashur, shumë i dhemshur. Mjekonte me shumë respekt dhe vëmendje misionarët e xhamatit
të varfrit i mjekonte falas, madje u jepte edhe pagesën e udhëtimit, ndërsa kur mbeti smur dhe kur nuk e mjekonte dot vet, ata pra smurit i dërgonte në spitalin e xhamatit me paratë e tij. Një antar i xhamatit që u bë një antar shumë i sinqert e pranoi xhamatin përmes tij, pra Dr. El Haj Sheikhut ta saheb, edhe ky antar i xhamatit dha një kontribut të vyer financiar në rrugën e xhamatit, edhe Dr. Sahibi duke parë këtë dha një tokë të tij për xhamin e xhamatit. Pra kjo ishte gara e tij për të përparuar në mirësi. Kishte bërë edhe vasiat me të pjesë në çdo tehrik të xhamatit. Pra këta janë njerëz që jetojnë në vende të largëta, por kur alhamdulillah e kanë pranuar xhamatin, kanë përparuar mjaft shumë. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe edhe në pasardhësit e tij të mbajë këtë lidhje besnikërie. Në xhenazja e dytë është ndjerës Mansura Begum sahebës, e cila ishte bashortja e Saifullah Khan sahebit, zëvendës amir i Australisë. Ajo ndroi jetë me 21 korrik 2016 në Australi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajo falte rregullisht namazet, edhe madje edhe tahajjudin rregullisht. Kishte sedra fetare, kishte shumë të fortë sedrën fetare, e donte shumë kalifatin, kishte lidhje të fortë me kalifatin. Gjatë qëndrimit të saj në spital për shkak të sëmundjes, edhe t'je kujdese për namazet e saj, madje nganjëherë nga sëmundja edhe i harronte, edhe i thoshte bashortes që ta kujtonte për namazet. Ajo shërbeu si zëvendës kryetare e Lajnas në Australi dhe në Libi, në Pakistan, dhe çdo herë ka punuar në ekipe. Ajo mësoi shumë fëmijëve Kur'anin famlar, jo vetëm fëmijëve ahmedian, por edhe fëmijëve jo ahmedian. Kishte bërë edhe vasiat dhe me shumë interes jepte kontributet e saj. Deri në 2016 kishte kryer të gjitha pagesat edhe të pronave, pra për testamentin. Ajo la pas bashortin dhe 2 djem e 3 vajza. Të gjithë alhamdulillah janë të zënë në shërbimin ndaj xhamatit. Një djalë i tij, Khalid Sahibi, jeton këtu në Londër dhe është president i një qyteti pra të xhamatit. Një tjetër është sekretari i Vakfe Jadidit në Australi. Të gjithëve Allahu u mundsof shërbimin ndaj xhamatit, edhe së ndjerës janë ngrit nivelet në xhenet. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر